Komandanti i Komandës së Forcave të Përbashkëta Aleate të NATO-s, Admirali Stuart Munch, i pranishëm në ceremoninë e ndrimit të Komandës së Kforit, deklaroi se kjo forcë vazhdon të kujdeset për mjedis të qetë të sigurt dhe për lirin e lëvizjes për të gjitha komunitetet në Kosovë. KFOR has tripled the number of patrols along the administrative... Kfori se fundi ka intensifikuar bashkërendimin me policinë e Kosovës, si është edhe reaguar si parë. Ka rritur bashkërendim me Euleksin si reaguar si dytë, si dhe me shumë organizata e lider në Kosovë rajon dhe ata ndërkumtar. Kfori ka trefishuar numrin e pjestarëve të saj për gjatë vijes administrative ndërmjet Kosovës e Serbis, dhe ka rritur fuqin e vetë që nga sulmi 29 majt mbi pjestarët e saj. A i gjithashtu tha se Kfori ka shtuar prezencën pas sulmit të 24 shtatorit mbi policinë e Kosovës duke sjell trupa shtesë nga Britania e Madhe dhe Rumania, pasi falenderoi shtetet aleate për besimin që e kishin. Që ai të drejtoi Kforin ish komandanti i këtyre trupave general Eristuqia, deklaroi se ky mision vazhdon të mbetet kompleks. But in this region... Unë besoj se palët do të vinë të një zgjidhje që përmes dialogut të mund të sjellin paqe, stabilitet dhe prosperitet për qytetarët e Kosovës dhe të rajonin. Pasi deklaroi se po e merr komandën e Kforit në një situatë delikate në të cilën ndodhet Kosova, komandanti i ri i Kforit Oskan Ulutash tha se do të punojë me vendosmëri për ambient të qetë të sigurt. I would like to express my gratefulness. Si komandanti i parë turk që merr përsi për komandën e këtyre trupave, jam i vetëdijshëm për përgjegjësinë që do të kem dhe shpreh vlerësimin më të lartë për kombin tim dhe NATO-n që ma besuan këtë detyrë. Deri tash komandën e Kforit e ka pasur Italia, komandant ka qenë Angelo Michel Eristuqia, komandanti turk i Kforit është i 27-i me radhë, por i pari që vjen nga Turqia.